kaluar për nërshen, sekretari për gjithshëm i partisë Shoku Enver Hoxha u prit përzemërsisht nga punëtorët e minierës së Bulqizës. Shoku Enver i uroi minatorët e Bulqizës, këta luftëtarë të pararojës për ndërtimin e socializmit, për sukseset e arritura në realizimin e planit të shtetit. Nërshen. Malzor, trimat mirëditës, presin u desin e tyre të dashur. Unë jam shumë i gëzuar, shokë e shoqe, që nga ana e Komitetit Qendror dhe Qeverisë, t'u përgëzoj për punën e mirë që keni bërë duke dërguar në rrugën e drejtës 175 treja dhe shumë tri. Ky fakt që populli i mirëditës dërgon në punë vajzët e veta është për t'u marrë shembull edhe nga rrethet e tjera të Shqipërisë. Jeni të sigurt se marsorët e mirëditës do të jenë gati për të çuar në vend çdo porosi tujen dhe të partisë. Ne do të jemi kurdoher gati për mbrojtjen e atë dhe të paqes, dhe çdo të lëmë kem diversanti të shkel tokën tonë. U shpreh patrioti Marka Prenga. Dytën herë, rrugët e Borrelit mbushen me gra e burra, leqe fmi, matjan, që presin të takohen me udhëheqësin e partisë dhe të popullit, Shokun Enver Hoxha. Qaste të paharrueshme për këta fmi. Me kënaqësi më të madhe ju përgëzoj për sukseset që ka arritur rreth juaj. Popullësia e kësaj krajine u është përgjegjur thirrjeve të partisë, dhe kjo ka bërë që faqja rrethit tujt ndryshoj nga vitin vit. Shqipëria jonë e bukur do të zbukurohet edhe ma shumë, edhe ma shumë, do të bëhet edhe ma e begatshme. Jeta e popullit do të bëhet çdo ditë ma e mirë, me lumtur do të bëhet jeta e kalamanve të Shqipërisë. Armiqë tonë, të jashtëm dhe të mrendshëm menojnë se na jemi të dopt, dhe kërkojnë të pusin hund në punë tona. Por ata leta din mirë se ne jemi shumë më të fortë dhe se ate që kërkojnë do t'a gjejnë vetë. Shtu boli, patriotin matit, Suleiman Peci. Shatarët një gjojnë birin e dashur të tyre që u fletë për tarpën e lumëtët të popullit tonë. Gruja, që deri dje ishte e shtypur dhe lënë një orancën matë madhe, sot ajo merë pjesë aktive në mërtimin e socializmit në vendit tonë. Ja gruja matjane e cila edhe njëherë e siguron Shokun Enver sa jo do të vazhdoj gjithmonë rrugën që i ndryqon partia. Ardhët Shoku Enver. Njërtojnësit e hidrocentralit mi lumin e matit presin komandantë. Nuk pa qaste ma të gëzuar atër njërtojnësit e kësaj vepre madhështore, se sa kur mi distyre nodhet u dhejtë si partisë, frymëzojnësit dhe organizatorit gjitha fitoreve të popullit tonë. Katëri e treja, të ardhur nga të katërante Shqipëris për të nërtuar veprën matë madhet 50-qarit, të gjithë një zeri brohorasin, për partin dhe Shokun Enver, për bashkimin sovjetik dhe Stalinin e dashur. Shoku Enver i përgëzon këta të ri e treja
që janë një forcë që nimt për realizimin e kësaj vepre shpërndarëcore dhe uron suksese të mëtejshme në punën e tyre heroike. Nërtojnësit e hidrocentralit që do të japë dritën e socializmit Shqipërisë, nërtojnësit e rrugës së dritës, zotohen edhe njëherë para udhëhecit se fjalën e dhënë partisë nuk do ta bëjmë dy. Shoku Enver, i shoqëruar nga personalitetet të partisë dhe qeverisë dhe nga drejtuesit e punimeve të Urzës, viziton vendin ku do të ngrihet diga e madhe që do të krijojë pastaj liçenin e madh centralit hidroelektrik në lumin e Matit. Nga ujrat i Matit do të vënë në lëvizje turbinat që do të japin dritë vendit tonë. Çdo ditë qahen shkëmbi e gergje dhe një popull i tërë mburret me rinin e tij heroike, që ka bërë kaq heroizma dhe po bën kaq mrekullira. Këta gra dhe treja, këta bija të popullit veriut, që deri dje ishin të shtypura, sot punojnë me vetmuim, së bashku me qindra tri e treja të Shqipëris, për t'i dhenë popullit një vepër, për t'i uruar komandantit ton të dashur, ditlinjen me hapjen e rrugës së dritës.